Vrasja 46 vjeçarit ku drejt kume, ose i njohur ndryshe si Ilia Kareli në qelinë e burgut të Nigrac në Greqi, rikthen edhe njëherë vëmendjen tek të burgosurit shqiptar në vendin fshinj. Të afërmit e tyre në Shqipëri pas kësaj ngjarje ndjehen të friksuar, ndërsa një ndërto është dhe nëna Alket Rizajt, një personazh i njohur për arratisjet e tij spektakolare nga burgjet greke, i cili është kthyer edhe në simbol të qendresës së të dënuarve shqiptar ndaj diskriminimit në qelit Elena. Donika Rizaj rëfen për kamerën e një report se pas vdekjes në mënyrë makabre të 46 vjeçarit, ku drejt kume, ndihet tepër e shqetësuar për jetën e të birit. Tani me këto që kanë ndodhur dhe kanë frikë, se ja si u bëj që të arrij edhe thonjë të këmbët dhe të duarvet edhe në ato gjërat të pa para, të pa dëgjuara, as nuk e kisha djuar. Unë pa vete 60 vjeqe. Të tilë tortur që i kam bërë fjerakut, nuk është. E moshuara ndër të tjera, rëfen se Alketi e njihte ku drejt kumen, dërsa ka dhe një mesazh për të birin. Më tha mua, është nga anë tona. Po ishte shumë djali urtha, shumë djali qetë. Unë kam një mesazh, Alketi, të qëndroja shumë si që ka qëndruar këto 15 vjetë, i qetë, i edhe në telefon kur flas, ketit ke qenë mami, dialog me shokët, mos u mërzit, ki durim, kështu i kam thënë, edhe më mbrëm kur fola. Ndërkohë nëna e Alketit, ndërsa pretendon për pafajsin e të birit, nuk kursen akuzat ka shi drejtësisë greke për diskriminim të shqiptarve.